Përshëndetje të gjithëve, mi së bashku drejt për së drejti në Sot Live në Shqipëri në ekranin e Report Televizion. Pa humbur kohë, një me disa prej zhvillimeve kryesore. Lidret e Ballkanit Perëndimor mbliden sot në Bruksel, të thirrur nga presidentja Ursula von der Leyen për planin e rritjes. Kryeministri shqiptar Edi Rama bëri thirrje që vendet kandidate të kenë një antarësim të përshkallëzuar, duke filluar dhe me delegacionin në Parlamentin Evropian si vëzhgues. Ish deputeti i Partisë Demokratike Gerti Bogdani, i cili u nda nga jeta një ditë më parë përcillet për në banesën e fundit. Homazhet në nderim të tij po mbahen në kuvendin e Shqipërisë dhe do të zgjasin deri në mesditë. Nën e birë kanë humbur jetën tragjikisht në fshatin Nikoliç të Hasit, ku shtëpia e tyre u përfshi nga flakët gjatë natës. Djali 57 vjeçar, pasi shpëtoi bashkëshorten dhe fëmijët, u fut për të shpëtuar nënën 82 vjeçare, por nuk doli me të. Ndërkohë, policia dhe zjarfikset kanë nxjerrë dy trupat e shkrumbuar. Ish rektori Universitetit të Wisdom për Report Televizion thotë se skandali me diplomat false nuk është vetëm në Itali, atje ku arrestuan pronarët e kolegjit. Ai akuzon se i falsifikuan firmën për diplomat programeve që as nuk ekzistojnë në kolegj dhe ka bërë padi. Ministria ndali regjistrimet, ndërsa kolegji universitar mohon diplomat false. Radiot e dorës të përdorura nga grupi armatosur Hezbollah shpërthyen sërish të mërkurën në të gjithë jugun e Libanit në ditën më vdekjeprurse. Ndërkohë, ngjarja ka nxitur tensione, ndërsa frika për përshkallëzim është gjithnjë e më e madhe. Dalja nga shtrati lumenjve ka shkaktuar përmbytje masive në dy rajonet e Italisë, si në Emilia Romagna dhe në Marche. Mira janë të zhvendosurit, ndërsa linjat e kurudhore janë pezulluar dhe shkollat janë mbyllur. Përballja e dy strategëve të Champions League, si Guardiola dhe Inzaghi, bëri që super sfida mes Manchester City dhe Inter të mbylloi pa gola. Pas 4 ndeshje, Haaland përballë zikalterve nuk realizoi, ndërsa kjo ishte hera e parë në 5 vitet e fundit që Manchester City lë pikë në fazën e grupeve, dhe pse tani formati ka ndryshuar tërësisht.